Po qëndrimi i Partisë Demokratike është i njëjti, do thotë që kemi pasur tash më shumë se 8 muaj në raport me krimin e institucioneve, do thotë edhe seanca e nesërme, që është dita e fundit juridikisht që duhet me u thirr, është vazhdimsi i arvatjes dhe lojës politike që mazhoranca e ka bërë pa vullnetin për të ndërtuar institucionet të shtetit. Por do të jetë një përsëritje, një skenari që tashmë është i njohur. Definitivisht nuk mund ta kuptosh ndryshe, sepse nuk ka pasur vullnet për me kriju institucionet dhe të tjerat janë këtë lojë e kalkulimeve të brendshme politike brenda VV-s për të zhagitur dhe vjedhur kohë në mënyrë që në kohën më të përshtatshme të mundshme tash në sezonin dimror praktikisht në dikun pjesën e fundit të dhjetorit të shkojmë në zgjedhje. Pse u dashur të vijmë deri te kjo pikë? A i konvenon kujt që ne të kemi tash zgjedhjen në muajin dhjetor dhe damet dhe pasojat edhe politike, edhe sociale, edhe ekonomike janë shumë të mëdha, do thotë është krejtësisht përgjegjësi e mazhorancës dhe atyre që tash e 8 muaj kanë thirrur e dështuar në seanca. Realisht tash është situatë e tillë, po që mazhoranca nuk e ka pasur dhe nuk e ka vullnetin për të krijuar institucione kredibile dhe stabile. Që në kuptimin e përgjithshëm, mbetja e institucioneve të shtetit jashtë rolit të tyre do thotë ka bërë që ne sot kemi një situatë tërë delikate në arenën ndërkombëtare politike të vendit. Sot jemi nën sanksionet Bashkimit Evropian. Sot shumë shtete mike do thotë ne i kanë mbyllur portat e bashkëpunimit dhe komunikimit. Sot marrë në tërësi kemi rreth 1.5 miliard euro fondet Bashkimit Evropian dhe fondet që kemi mund të thirrëm nga projekte të ndryshme të projektit të rritjes së BE-s, që praktikisht institucionet e shtetit nuk kanë qenë të afta të thithin ato fonde apo të liferojnë. Në anën tjetër kemi blokadë të fondeve nga Bashkimi Evropian. E tash së fundmi, do thotë kemi të panënshkruara, të pa ratifikuara në Kuvend Kosovës edhe një numër të caktuar të marrëveshjeve ndërkombëtare që po ashtu kanë, si më thënë, ndikim direkt në ekonomi dhe në fondet tona. Gjitha këto kanë bërë që Kosova ekonomikisht jetë shumë më dopt. Shkalla e inflacionit muajt e fundit nga enti statistikat Kosovës tregon një rritje shqetësuese. Çmimet e energjisë po ashtu po rriten në mënyrë shqetësuese. Shkalla e importeve nuk ka qenë asnjëherë në historinë e vendit më e lartë. Në anën tjetër do thotë kategoritë e pagave, meditjeve dhe shumë sektorëve tjera që nevojlit që të kenë, si më thonë, një trend tjetër, nuk kanë qenë të ndryshueshme. Investimet kapitale kanë rasti kur më parë, shkalla atyre e realizimit praktikisht. Në anën e problematikave të arsimit, të shëndetësisë, kena situatën krejtësisht të palevizshme, për mos me thonë, asnjë sektor nuk u shprekur nga dora e shtetit. Dhe ekonomikisht do thotë jemi keq.